përfshihet nga zjarri një nga grataçelat më të larta rezidenciale të botës në Dubai të Emirateve të Bashkuara Arabe. Bëhet fjalë për një ndërtesë të lartë 336.1 metra me 79 kate të ndërtuar në vitin 2011. Paniku përfshiu qindra banorë që arritën të evakuojnë në kohë, duke shmangur një tragjedi. Flakët e zjarrit rënë në katin e 50 të favorizuara edhe nga era e fortë, u përhapën deri në 15 katet e sipërme dhe u shuan pas disa orësh. Dëshmitarët rrëfyen se kishin parë copëza që fluturonin në ajër dhe binin në ndërtesat pranë saj. Një pjesë e tyre morën ndihmë mjekësore për shkak të tymit. Shkaqet e rënjes së zjarrit në grataçelën e njohur si Pishtari nuk dihen ende, por javën e fundit janë dhënë edhe 3 alarme të tjerë, por që kanë rezultuar false.